Bismillahirrahmanirrahim. Përshëndetje. Sot do të flasim mbi një koncept shumë të rëndësishëm, mbi konceptin e medhhebit. Aspekti praktik i fesë islame, pra jurisprudenca, përfaqësohet nga disa shkolla juridike, të cilat kanë rregulla të mirë përcaktuara në lidhje me mënyrën se si kuptohet drejt Kur'ani dhe Hadithi. Këto shkolla juridike janë quajtur medhhebe. Në krye të medhhebeve gjenden imamët mujtehid. Ata janë juristët themelues të shkollave juridike. Emërtimi i shkollave juridike është kryer duke i referuar imamëve themelues. Në fakt në total ka pasur rreth 85 shkolla juridike, por vetëm 4 prej tyre kanë ende ndjekës në ditët e sotme. Medhhebi Hanefi, i themeluar nga Numan bin Thabit, i njohur si Ebu Hanife. Medhhebi Maliki, i themeluar nga Malik ibn Enes. Medhhebi Shafi'i, i themeluar nga Muhammed bin Idris Shafi'i dhe Medhhebi Hanbeli, i themeluar nga Ahmed bin Hanbel. Në rend kronologjik, i pari medhheb është ai i Imam Ebu Hanifes, i cili ka jetuar në fundin e shekullit të parë dhe në fillimin e shekullit të dytë të Hijretit. Më pas ka ardhur Malik ibn Enes, i cili ka sjellë një qasje ndryshe nga Ebu Hanife në lidhje me çështjet dytësore të fesë, pra jo në lidhje me ato thelbësore. Është njohur me veprën Muatta. I treti në radhë ka qenë Shafi'iu, i cili ka marrë mësim nga i dyti, pra Malik ibn Enes, por më pas ka ndryshuar qasjen e tij juridike ndaj çështjeve të ndryshme islame, duke vendosur parime të tjera në deduktimin e normave juridiko-fetare. Ai është autori i një vepre të quajtur El-Um, pra burimi bazë. Kështu është themeluar medhhebi Shafi'i. Në fund ka jetuar Ahmed bin Hanbel, i cili është takuar me Imam Shafiu. Ai përpiloi veprën e quajtur Musned, ku grumbulloi rreth 40.000 hadithe nga 1 milion që kishte mësuar të rjetën. Të katër këta imam janë nga brezi i tretë pas profetit alayhis salam, brez në të cilin shkencat fetare kanë arritur majat. Më pas nxënësit e tyre kanë vijuar punën e imamëve. Siç tham, secili prej themeluesve të medhhebeve ka sill qasjen që kanë vlerësuar si më të drejtë në nxjerrjen e mesazhit prej Kur'anit dhe haditheve. Për ta ilustruar këtë dukuri, po japim një shembull të thjeshtë. Transmetohet se ndërkohë që profeti alayhis salam ishte duke u falur, Aisha radhiyallahu anha vëre një puçur në fytyrën e tij të bekuar. Shkon dhe e pastron fytyrën me dorë. Pas këtij veprimi profeti alayhis salam ngrihet, merr abdes dhe pastaj vazhdon namazin. Ngrihet pyetja: pse mori abdes profeti alayhis salam duke lënë namazin për gjysmë? Ebu Hanife ka thënë: "Ju prish abdesi sepse me heqjen e puçrës rrodhi gjak." Kurse Imam Shafiu ka thënë: "Ju prish abdesi sepse e preku gjinia e kundërt." Dallohet qartë që diferenca e dy imamëve buron nga vështrimet e tyre të ndryshme. Dikush ka pëlqyer qasjen e Ebu Hanifes dhe është bërë ndjekës i shkollës Hanefite. Dikush tjetër ka pëlqyer qasjen e Imam Shafiu dhe është bërë ndjekës i medhhebit Shafi'i. Krejt natyrshëm. Duhet theksuar fakti se këta njerëz të ditur dhe të devotshëm nuk kanë kryer aktivitetin e tyre për të themeluar një medhheb. Medhhebi është një konkluzion natyral i punës së tyre të vyer, aq të vyer saqë edhe ne sot jetojmë si musliman sipas qasjeve të tyre juridike. Mbar besimtarët në botë e kanë të lidhur jetën e tyre praktike me një nga këta katër medhhebe. Shtetet e Ballkanit në përgjithësi janë ndjekës të medhhebit Hanefi. Por ne kemi dhe duhet të kemi respekt të thellë për secilin prej këtyre medhhebeve dhe ndjekësve të tyre. Ekzistenca e medhhebeve të ndryshëm është pasqyrimi i mëshirës hyjnore tek ne. Njerëzit kanë qasje të ndryshme sepse të tillë janë krijuar. Islami i ka bashkuar ata në çështjet thelbësore, siç janë kushtet e besimit apo adhurimet si namazi e agjërimi, por në çështjet dytësore ka nevojë për shumë llojshmëri mendimesh dhe zgjidhje të ndryshme të problematikave. Në këtë aspekt, ekzistenca e disa medhhebeve dhe e qasjeve të ndryshme dhe çështjeve juridike është prej mëshirës hyjnore dhe një bekim për mbar njerëzimin.